السلام عليكم شيخ. عليكم السلام. اجويا نفط سكالا ميسا بجاجت هاي بي بتورا ثمرا وجنيت ايش لا ميسا تجت انت ايش هيتسا اون دو تعبر مين دفت من يايت قرآنور و الله عز وجل ثوت كل نار جهنم اشد حرا Thuaj atim dhe se zjarë një gjenimit është me i nëzekt. Shumë njerës me ndoj se hikin nga i nëzeti dhe me ndoj se freskon në... Por nëse këtë freskim, nëse këtë hikje e bëjnë në haram, le të edin se zjarë një gjenimit është më i ashpër dhe më i vrajsh dhe më i nëzat. Andaj, nefësi e pëshin njëriut generalisht e thret përka e keqa dhe përka e dëmshmja, por pikërish këtu qëndronë dhe sekrete, imanit, besimit, të një besimtarit dhe besimtarës që të mundohet të largohet gjithnjë dhe të lufton atë ego të vetën që e thret dhe e inspiron për ka e keqë dhe ajo që është e damshme. Andaj në i themi që të pendon, të përmison, të korrigjon, të kthejnë rrugën e vërtet dhe të kërkojnë falet e ka Allahu Zotë, dera e faljes është e hapën deri në ditën e gjykimit për gjithë njerëzimin pa më parasysh se çfarë gabimesh kanë bërë dhe të mos harroj asnjëherë se zjarmi i xhenemit është më i vrasht dhe është më i ashpër. Dhe na ndihmën gjithë besimtarët dhe besimtarët dhe gjithë njerëzit që bëjnë vepra të cilat vepra i dhurojnë Allahun azza xhe neve na ndihmën ato. Dhe kur i këshillojmë vallahi i këshillojmë pse na ndihmën. Se s'kemi qef të ndëshkohen me ndëshkimet që Allahu i ka përmendur Kur'an dhe Sunet të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Andaj Allahu na lutim që gjithve të na i zbut zemra, gjithve të na ulzon e të na falë për çdo gabim tonë në event tonë. Allah shpërbleshë, falem zërë, falem zërë, salamu alaikum. Salamu alaikum.